Këta pjestarë qeverisë, është për gjuna. Është për gjuna. Ju besoj që keni të afërm policë, gjithsesi. Dhe e dini gjendjen e tyre. Por nëse nuk keni të afërm, besoj që takoni rrugës patrulla policore dhe i sheni që kur nuk ka qenë më keq. Është fakt. Unë sot edhe e lavdrova ministrin e brendshëm për blerjen e autoblindave, dhe se autoblindat që janë ble janë një siguri për shtetarët e Kosovës, fillimisht për policët dhe për jetën e tyre, e pastaj edhe për qytetarët e Kosovës. Mirë, për në anën tjetër, kur më keq me pajisje, kur më keq për përsëres, pej gjithave, pej kuzve e deri te lekët në diplom, nuk ka qenë policia e Kosovës, dhe kjo, jo pëse unë jam opozit, kjo është me në mbrengos gjithve, kujtë që ndohë në tarmen. Qëfar në në kuptojnë pajisje dhe të qalaj, po flasë këtë rast jo me një deputet me një profesionist, pra, për një polic. Unë në fjarimin tem, thash e përkraha edhe diskutimin e Zotit Beg Berisha, i cili foli për nevojat e policisë. Pra, edhe në kësë studio televizivi, edhe në shumë studio tjera, e kemi alarmu situatën me pajisje elementare, ato që janë personale të policëve të Kosovës, se që janë qizmet, kpucat, uniforma, sprejat, janë kanë diplom, deri para 2-3 dite, e ende po vazhdanë, Polisë e Kosovës i kanë ble pajisjet e veturave dhe i kanë drejtë që veturat privatisht, pjesët e veturave i kanë ble, për shkak të grevës që ka qenë e flotën operative në policinë e Kosovës. Dhe kjo nuk guxon të ndodhë, absolutisht nuk guxon të ndodhë. Në buxhetin që sot u diskutua, ne nuk pam që ka ndonjë shtem të buxhetit për modra dhe shërbime për policinë e Kosovës, e në kategorinë e modra dhe shërbime janë gjitha këto që përmenda. Mirë, po ka, si pas bugjetit aktual, ka shtem të bugjetit për objekte, për investime kapitale në policinë e Kosovës. Mirë, po kjo nuk do të thotë që e përmjësën mirësjenin e policit. Realisht, gjithë gjithë që bëndë mirën e policis, mirën e ushtris, mirën e AKI-s, mirën e zerfekzve, do të në këzaj, dhe skoli dhe jemi në pushteta për opozit. Pra, po pasi gjithë gjithë që bëndë mirë për sigurinë e vendit është e mirë për gjithë qytetarët e vendit. Mirë, po kur ne po e tërhekëm vërtetën e qeverisë për paga, për rrezikshmërinë, për pajisjet elementare, për municion e gjitha këto, atëherë duhet qeveria të konsiderojë me një seriozitet e jo vetëm fjalë një opozite, po të trajtojë me prioritet. E sot ministrin brendshëm është fakt ajo që tha që policia e Kosovës e ka prokurimin e vetë, dhe se do të përmisuar performanse e prokurimit. Mirë, po kur njësim brendshëm, po del në opinion, po del në media, për çdo gjë. Kur aj po del me marë primatin, me u lëvdu, kur nuk po folë për nevojat elementarët policëve. Dhe unë pajtohëm që për policën nuk është më rëndësi a është landa në OSHP, apo dikon tjetër, a i danë pajisit. Dhe në vitën pajisë dashë është dimri, është pëtaft, dhe nuk mund të shkonë polici me këpucët me ble vetë. Me qenë se këpuca është pjesë e uniformës, duhet jetë zyrtare, se nuk ka drejta përdorë. Pra ndaj, pra po them, pa tendencën që të bëret opozitë, edhe pa tendencën këto që tash ta kritikojë qeverinë, unë po them që gjitha këto që ne po i thejme në vazhdimësi janë të vërteta, gjitha këto në shkuajnë polisit për çdo ditë, e kam një mesaj që e kam pranuar mbrëm vonë dhe polizojnë e original, thëtë për shëndetje. Sot një gjilan, afër gjykatës, ka qenë një rast për leshje dhe gjuajtje me armë. Kolegët kanë kërkuar asistencë, për të shkuar në asistencë, dy kolegë është dashur të shkojnë me taksi, sepse distanca me stacionit policore dhe gjykatës është një përse 5 km, pra 1 km e gjysë. Kjo ka ndodhë për shkak të numrit të pamjaftueshëm veturave operacionale në stacion. Pra, ne nuk folim... Do të thotë, policë kanë shkuar me taksi në intervenim? Si pas policë që me ka dërguar SMS-in pra gjatë orëve të vona.